vazhdoj me një tjetër ngjarje të rëndë. News 24 zbar të tjera detaje nga vrasja e taksistit Abdullah Budlla. Për ekzekutimin, autorët kanë përdorur një automjet të marrë me Shera. Vellezerit Shera i dhan biznesmenit e makinave me Shera se do të përdornin makinën për një dasëm dhe në momentin e krimit targat ishin mbuluar me letër dekorative me mbishkrimin trashegime ciftit. Por për më shumë detaje ne do të lidhemi tani drejt për drejt me gazetaren Doriana Bezat. Doriana, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Engji. News 24 ka mundur që të siguroj një foto të makinës Volkswagen, e cila u përdor nga vëllezërit Shera në momentin e kryerjes së krimit. Ka qenë pikërisht kjo makinë edhe Chelsea që çoi më pas edhe në identifikimin e më pas arrestimin e autorëve. Kanë qenë kamerat e sigurisë në zonë, por edhe në një diametër më të gjerë që policia i këshyri me imtësi dhe vërejti makinën e dyshuar të përdorur nga autorët. Makina ishte Volkswagen dhe rezultoi pas hetimeve se ishte marrë me Shera nga vëllezërit Shera vetëm një ditë para ngjarjes. Ata kanë shkuar në biznesin e Gersian Çelës, që është në rrugën Fushkruj Vor, dhe i kanë kërkuar të merrnin me Shera pikërisht këtë makinë që kishte xhama të errësuar me pretendimin se do të shkonin në një dasëm. Dhe për këtë arsye kishin përdorur edhe letër dekorative në pjesën e targave, ku lexonin me trashëgime cifti, me qëllim final fshehen e targës në mënyrë që të mos të identifikohen nga policia. Pikërisht me këtë dekorim ata kanë kryer edhe vrasjen, por gjurmimi përtej vendit të ngjarjes edhe në zona të tjera të Fushkrujës ka bërë që policia ta kap në një sekuencë këtë mjet pa dekorimin me trashëgime cifti për të identifikuar targën e më pas për të shkuar tek biznesi ku ajo ishte marrë me Shera. Nga kontrolli, policia i gjeti pronarit të biznesit rreth 60 gram kokainë si edhe armë zjarri, vepër penale për të cilat ai ra në pranga, pavarësisht se Gersian Çela nuk kishte lidhje të drejtë për drejtë me vrasjen dhe as që ishte në dieni të kësaj vepre penale, pasi vëllezërit Shera i kishin thënë se do të shkonin në një dasëm me makinën e marrë me Shera. Ndërkohë që vëllezërit Shera, Sajmiri dhe Arsieli kanë pranuar para uniformave blu se janë autor të vrasjes, por kanë thënë se kjo ishte rruga e vetme që i kishte mbetur për të zgjidhur konfliktin që kishin me 71 vjeçarin Abdullah Budlla. Sipas vëllezërve, prej vitesh 71 vjeçari kishte një lidhje jashtëmartësore me nënën e tyre. Ishin përpjekur për shumë kohë që kësaj lidhje të jepnin fund, duke ushtruar her pas here edhe dhunë qoftë ndaj nënës ashtu edhe ndaj 71 vjeçarit, por kjo histori vjonte prej vitesh. Ishte vënë në dieni dhe familja e 71 vjeçarit, por ky i fundit e mohonte që të kishte lidhje me nënën e vëllezërve Shera, duke thënë se shkonte në këtë familje vetëm për t'i ndihmuar, pasi një motra e tyre kishte një paaftësi fizike dhe shpeshherë familja detyroi që të merrte taksi për ta çuar atë për të marrë ndihmë mjekësore. Ndërkohë që ditët e fundit ka pasur një konflikt më të ashpër mes familjes Shera dhe 71 vjeçarit, pasi ky i fundit kishte kryer veprime të pahishme ndaj vajzës së martuar të familjes Shera. Dhe për këtë arsye vëllezërit, duke mos gjetur alternativë tjetër për të larguar 71 vjeçarin nga familja e tyre, ndërmorën aktin ekstrem. Lorena, të falenderoj për të gjitha informacionet që përcolla. Faleminderit juve. Ishim me lajmet e fundit, shkojmë në një hapësirë publicitare.